Inspektoriati Shtetror i Mjedisit dhe Pyjeve ka filluar punë si institucion i ri prej datës 21 shkurt 2014. Menjëherë pas fillimit punës, inspektoriati u gjend përballë një dëmi ndaj Pyjeve dhe Kullotave që përllogaritej në mbi 3 milionë euro në vit. Volumi dhe numri i drurve të prerë ilegalisht shkonte në 10.000 metër kub në vit. Nisur nga gjendja alarmante, Inspektoriati Shtetror i Mbrojtjes së Pyjeve filloi hartimin e një së rregulloresh, urdhrash, udhëzimesh për mbërvajtjen e punës. U kryen inspektime në të gjithë subjektet e shfrytëzimit të materialit drusor. Përgatit një bangë plot të dhënash për të gjitha aktivitetet e kundra vajtjeve në pyje, kullota dhe gjueti rang kombëtar. U morën masa ndaj subjekteve minerare për kundra vajtje ndaj fondit pyjor. Në 18 muaj kemi bërë shumë. Reforma vazhdon.